Dashur miq, mirë se takohemi sërish së bashku si çdo javë dhe sot në emisionin Këndi i Diskutimit. Sot do të flasim për maturën në vendin tonë, do të flasim për maturantët, për arritjet e tyre, si dhe për sfidat me cilat përballen qoftë gjatë shkollimit apo edhe gjatë kësaj periudhe kur ata do të kalojnë edhe në një etapë tjetër të jetës së tyre pasi të kalojnë testin e maturës. Dhe do të marrim edhe këshilla në këtë drejtim nga eksperti i arsimit Xhavit Rexhaj. I nderuar kënaqësi t'ju kemi sërish në këtë emision. Faleminderit për ftesën, me dëshirë kam ardhur. Çdo vit dëgjojmë për maturantët, për maturën. Por sikur është bërë klishe kjo çështja e maturës, do donim nga ju na tregoni fillimisht konceptin maturë, si zbërthehet, si kuptohet dhe a është i njëjti kuptim edhe në vendin tonë? E, po, është klishejzu termi maturës, është e vërtet, edhe koncepti. Është klishejzu në mënyra të ndryshme, më shumë se një dimension. Është problemi të kuptuarit maturës si provimi pjekurisë, edhe kuptimi maturës si një fenomen akademik. Në kuptimin e pjekurisë është i vjetër sa dhe shoqëria njerëzore e organizuar, është si dëshmi e pjekurisë që fëmija i reu është përgatit për jetë ose jo, që ka varësisht prej tipit të shoqërisë, nëse është Spartanët, për shembull, ka qenë ajë i gatshëm për luftë, me mbrojtë Spartën, ndonjë shoqëri që ka qenë më punëtore, ajë i gatshëm për punë, ndonjë shoqëri tjetër, varësisht prej shoqërisë, feudalizëm, ajë ke manirët, ajë ke ato sjelljet, ajë ke shprehjet, ajë ke burrërinë, ajë ke njerëzinë, ajë i gatshëm për çfarë shoqëri me u bë, me kalu në fazën e burrërisë ose për gratë, në e përgatitur për jetë. Në kuptimin akademik është tash matura tregon ajo e gatshëm për zhvillimin e mëtej në fushën e arsimit, megjithëse edhe në fushën e punës. Për shembull, matura e arsimit profesional do duhet të ishte në një mënyrë provimi i fundit i arsimit profesional me dëshmuti ajo e gatshëm për sektorin e punës. Pra, në kupton aftësimin për punë. Po. Provimi i fundit atë, që se matura edhe për profesionalet bëhet këndej, ka kjo këndej në kuptimin akademik. Edhe realisht, këtu të ne tash, matura është, e kuptohet shumë ma shumë në kuptimin e thjesht akademik. A i kem bajt mend sandët që i kemi mësu mande. Jo a je i gatshë me studiu matutje, me punu në fushën e caktuar, me të regu kompetenca tua, si që është edhe koncepti themelor i kurikulës kosovare. Kurikule bazuar në kompetenca, a je kompetent për jetë, për punë dhe për shkollim. Do më thënë, edhe kjo është ajë klisheizmi, varfrimi, i dytë i konceptit maturës, edhe treta është ajo këto shpenzimet që po bëhen e ku ta dion, të cilat në një anë arsyetojnë, sepse është moment i rëndësishëm i fëmijës, mirë, po nga njërë teprimi, kur e shëndrohet në garë, në mes të ati që ka, ati që s'ka, sa ati që ka ma shumë, e ai që s'ka, sa ai tjetëri, atëherë, aja është pak. Por me gjithatë kjo fletë diçka, apo jo për maturimin e këtyre individve, apo këtyre në zëndësve? Mos maturimin, do shta. Matura, të regon të dëgjo, është shënohet, edhe me veshje, edhe me anën formale shënohet kalimi në një stad 3 të pjekurisë, pjekurimit për jetë. Edhe ajo edhe rrobat e shënojnë atë. Mirë po, kur ajo kalon në një garë snobike, apo në përqendrim një vjetor për këtë çështje, për një mbrëmje? E po, kur shëndrohet në garë, ajo është më shumë për shkak të garës. Përqendrimi një vjetor është për shkak të garës se kush më shumë po shpenzon, jo kush më mirë po duket, kush më i gatshëm është për jetë, po kush po shpenzon më shumë, atëherë kjo është jashtë konceptit të maturës. Dhe si vlerësoni ju këtë, si shqetësuese apo për shoqërinë kosovare? Snobizëm ka edhe para maturës, në shkollat kosovare, ka edhe mbas maturës në fakultete, ka edhe në shoqëri, domethënë nuk është se matura është snobizmi i maturës është i vetëm, nuk është i vetëm matur, jo, ka ndej edhe këndej edhe është shenjë. Unë mendoj që është më shumë indeks tregus i snobizmit, një cektësie se sa ndonjë ngarkesë thjesht vetëm për maturën. Jo, është tregus i cektësisë së shoqërisë tonë, i vlerave që bazohen me që mund të flasim ndër njërë tjetër në një kontekst kulturor. Se janë ato standardet apo kriteret që duhet përmbushur një nxënës që të marrë atë epitetin e një maturanti, a janë mjaftueshëm të formuar maturantët tanë?
Janë dy probleme. Një është ajo që është e caktuar, janë kërkesat, rezultatet kryesore për shkallët, edhe për shkallën e fundit nuk është e gjashta atje apo e shtata, e gjashta. Edhe aty rezultatet kryesore mësimore tregojnë se ku duhet, çfarë profili duhet të ketë fëmijë eriu i cili ka kry klasën e 12 edhe cili ka kry shkollimin prej 0 deri në 12, dihen ato se çka duhet të ketë rritur, çka duhet jetë në gjendje të bëjë dhe çfarë kompetenca është ka themeluar në kuptimin e komunikimit, të menduarit logjik, të përgatitjes për jetë, të qytetarit të dobishëm e tjerë, janë dihen ato. E dyta, ato janë përcaktuara relativisht qartë, mënyra se si përshkruhet në rezultatet kryesore, për mua është e stërngarkuar, pa nevojshëm e stërngarkuar, dhe kjo i huton edhe mësimdhënësit edhe nxënësit, nuk e jep shumë qartë atë se ku duhet të jesh, nëse janë 80-90 kritere se si dukesh në fund klasës 12 përbes, nuk e di njeri ose cila më e rëndësishme, cila ka me shku del shumë gjyshëm, të fundit, nëse gjitha ato i plëcon e të tjera, do në thënë, ka pak paqartësi. E tash, a plëcohen ato? Jo. Pse? Testi maturës nuk matë që ato gjera. Sa do të paqarta që janë? Edhe jo përshkak si janë paqarta. Testi maturës matë 50% qashtu e 50% mba mendjen. Do më thënë, testi maturës një 40-50% thot je i gatshëm për jetë, e në anën tjetër një 40-50% dhe ti thot e ti e mba mendës i mirë. Po mba mendës i mirë, sot krejtë është në Google. Sa do që ti është mba mendës i maj mirë në botë tash, Google është maj mirë. E, do më thënë tash, a janë as janë, mendoj që na masim gabimisht edhe fëmijën e mençur shpesh e qesim si jo shumë të mençur e të përgatitur për jetë. Fëmijën i cili kopjon se testet që bazohen mbi mendje kopjohet më lehtë, ju e dini se më njëherë po dalin kopjet e maturës. Për çfarë do të flasim? Pikërisht. Domethënë, sa janë fëmijët nuk përgatiten sa duhet, sipas kompetencave, një, e dyta, nuk matet mira janë të përgatitur ajo, e treta, keq përdorimet e administrimit testit shpesh nuk japin informata të mira se kush është ai që është gati për jetë. Ka domethënë problemi është multidimensional. Dhe realisht çka duhet synoj një test i maturës? Testi i maturës duhet të shohë se njeriu është i gatshëm për jetë në bazë rezultateve kryesore të cilat janë përcaktuara në kurrikulën kombëtare. Po. Këtë duhet ta përcaktoj testi i maturës. Ti bëj kërkesat, pyetjet e testit maturës në bazë kërkesave të rezultateve kryesore të kurrikulës kombëtare për shkallën e fundit, po edhe tjera, se matura është shëmbullaksimi të gjithave. Pa. Nuk e bën këtë testi maturës sa e kam parë unë. Në shtator do ta kem një prezantim në një konferencë të Institutit Pedagogjik në të cilën jam të përgatit, jam të i shiku pyetjet e maturës, edhe të i krahasu me pyetjet që shpohet tipi pyetjeve të PISA-s, edhe të kthyr me kurrikulën tonë. Po i krahasoj këto. Matura a përputhet me kurrikulën dhe a përputhet me qasjen që ka PISA. Testi PISA në cilin kemi dalë jashtë zakonisht keq dhe me pa ku është problemi. Unë konsideroj që problemi është te matura. Qysh? Profesori i landës, gjitha landëve në gjimnazën, në këto shkollat e mesme, e din që fëmija, studenti, i riu, më fali, i riu, në zonë si ka me hynë që test qëtu. Edhe dojë mos që profesorat edhe familjet e përgatisin fëmijën për qatë test. Se qaj test më ndaj i hapë rrugës e jo ma shumë e ma pak për studimet e me teme. Që do më thonë, testi maturës e formëson, jo vetëm fëmijën, si kërkesa, po edhe mësimdhënjen e imponon, teaching to the test, me dhonë mësim si pas testit. Kjo ndikon shumë në formimin e fëmijëve tonë. Pra ndaj unë konsideroj që është e rëndësishme që maturën duhet me rishiku. Maturën duhet me bonë si kurse kurikula, me kompetenca, edhe si kurse mënyra se si vlerëson PISA. Pse? Pse? Pyetja kryesore maturës, konceptit themelor të maturës është a je gati për jetë, për shkollë, për punë? E, kjo kështu, a je mba mendës i mirë? Nuk i bën këto pyetje. Dhe më thënë, ka një rëshqitje spakun 50% me mendimin tim në bazë të mënyrës që shi kanë pa pyetje të testeve të maturës. Pra, kjo në kupton që edhe qasja ndaj testit që bëhet për nxënësit duhet jetë ndryshe. Ndryshe. Po, ndryshe. Duhet jetë ma shumë në bazuar në kompetenca, ma shumë e bazuar në shkatsi edhe në aftësi, ma shumë e bazuar në përgatitje për jetë. Jo në mbamendje, jo në përsëritje, jo vetëm në të kuptuar.
Këtu, kjo është përgatitja konsiderohet që është jetike për nxënësin në këtë rast, sepse është edhe treguesi i rrugës që do të zgjedh tutje. Kosova ka ligj përgatitjen për jetë, kurrikula bazuar në kompetenca e obligon arsimin kosovar me përgatit fëmijët për jetë, për punë, për shkollë. Kjo është kurrikula bazuar në kompetenca. Matura me një qasje relativisht tradicionale, jo të gjitha lëndet, jo të gjitha pyetjet në maturë janë me qasje të vjetër. Janë disa që më kanë lënë përshtypje të mirë. Po janë disa që janë krejtësisht me mbamendje. Prandaj po them që është një përzirje, cila duhet të rishikohet edhe duhet të ndrohet. Testi i maturës si test, se maturja si koncept edhe testi nuk janë në njëjta gjë, testi i maturës duhet të ndryshojë, kemi bisedu, janë në proces, është njerëzit duhet me i trajnu këta që i hajtojnë testet, se ju më zita pak e zgjota. Ja, asesi. Dhe, tashmë nxënësit maturant po bëhen gati që ti nështrojnë testit, dhe nuk po themi po bëhen gati për testin, sepse ishte dashtë kjo të ndodhë më herët. Në thoni, si është struktura e ati testi? Sa do të arri realisht të nxjerrë në pa në këtë gjendje që është ky test? Jo, aftësit e nxënësit kosovar? Nuk besoj hiqë në te. Hiqë nuk besoj në te, po... Dhe kjo nuk është një qasje pesimiste, por është realiste, apo jo? Realiste, kjo është realiste, nuk e kryen funksionin vetë testi maturës. Shikoni, në botë, disa sisteme edukative nuk kanë test maturës. Disa kanë. Qmohen ma shumë ata që kanë. Unë jam me mbajtë. Unë jam me mbajtë testin e maturës, por, shiko, duhet të mbajtë testin e maturës, por të jetë tregues. Edhe të mos lejoj për nga struktura e vetë, për mënyrat që shtrajtojt, mos me leju kopjet. Ju me njëherë për ishini që pëdalin kopjet prej testit. Etash. Po të bëhen kërkesat, apo pyetjet e maturës, në mënyrën që shë ka kurikula me kompetenca, që shë bën PISA, edhe që shë kërkon testimi përgatitjes për jetë, ti nuk mundesh ati edhe me adhon kopjen, me publiku kopjen e pyetjes, nuk mundesh ai nuk është ABC. Është thotë për shembull, je në një situatë të këtill edhe të këtill, kur duesh me i apliku dijet tua për në fizik, për në eksperimentin e këtill e të këtill. Cilat masa do t'i marrësh për me fitu rezultatin e duhur në këtë situatë dhe mos me hum materialin, për shembull. Nuk kundesh aty ABCD me bo, po duesh me qitë procedurën dhe me tregu me zgjidh një problem. Edhe i merë dijet që i kemë su gjatë shkollimit për me zgjidh një problem, për me dhonë një përgjigje të pyetje. Dhe jo determinisht qasja është e njëjtë, apo përgjigja është e njëjtë. Absolutisht. Sepse të gjitha mund të jenë të sakta. Mund të jetë procesi i sakt dhe rezultati jo i mirë, po procesi po ashtu çmohet. E të tjera, të tjera. Do me thënë, matura duhet me leviz në këtë drejtim. Tash, disa kanë me thonë, jo se kush ka me i kontrolu ato e ku ta diçka, këto e gjitha arsyetimet të njerëzve që nuk dojnë me kry punën e vetë që duhet. Pse? Ti e punëson 100 pyetës, vlerësues. E ki materialin, 100 vlerësues, punojnë 10 ditë edhe nxjerrin materialin. Në botë e bëjnë kështu, pse nas po mëshim? Po na kem problem më ullë, dojmë ishti krejt në ledzues optik që ota e që t'jep rezultate shpejt ABCD, ABCD, dalin për një sahat rezultate, të mandej një avë ditë këshyrim aty që ka për na dalin, që ka s'për na dalin, a për na pëlqejnë, a jo, a ku për gavime, jo, të na qitën që ato rezultate. Zërë Regje, zakonisht, arsyetimet vinë me atë, si themja, me atë titullin kryesor në vendin të në që është se Kosova është në fazë tranzicioni. Arsyetohet me gjithë shka qështja tranzicionit, sepse nëse shojmë jemi 20-25 vite pas lufte, nërsa vende evropiane për 20-30 vite arsimin e kanë zhvilluar shumë. Kjo nuk arsyetohet asë një vjetë. E i lemon 25 vjetë. Atër e pëse me ndoni se vazhdon të jetë kjo gjendje? Kjo mësë ndryshim. Ashtë ajo, ne kemi dështu në shtetë ndërtim. Kemi dështu për shkak të një kulturë të improvizimit edhe të qasjes minimaliste. Qka do të thotë kjo? Ne në Kosovë kemi një tradit që shtetin duhet me mashtru, ligjin duhet me mashtru. 100 vjetë, 200 vjetë, kemi qenë në nësudim. Ligji, rendi, shteti, ka qenë të huja. Edhe na e me mësur shtetin me... Pra, një qasje negative në i shtetin. Një lagje ke qenë maj mirë nëse s'ju ke binë shtetit, nëse ke mashtru shtetit, në kërkusht ka shasë, shteti huj ka qenë. E tash, ne këtë në qasje në shtetit huj, jemi të e vazhdu. Jemi të e vazhdu. Ligjit thot, duesh me marrë në punë matë mirin, ne marrëm kushëririn.
Pse, ligjë është i huje, kushërirë është i joni. Do më të thënë, një shok jemi Kanadës, dhe është në Kosovë, people honor people and not laws. Ne i nërojmë shoket, miqët e jo ligjët. Kjo është një lloj tradite jona, edhe kjo ka, ka ndiku në mungesën e përkushtimit të njerëzve të punë, në punë. Në anën tjetër, së jashtëmi, nuk ka mungesë transparencë e përkushtimit, në anën tjetër nuk ka mekanizmat llogaridhënies edhe përgjegjësisë. A keni dëgju dikën që është përjashtu prej punën në sistemin arsimor për shkak, jo veç arsimtarët, po edhe këta tjert. Shkak të tjerë? Për shkak të mosilësisë. E? A keni dëgju? Jo. Ha? Sistemi më i dobët arsimor në Kosovë? Në Evropë. Asë njënë su përjashtu, që ka ndodhë kështu? Se asë nuk lodhen ata, asë nuk lodhen këta naltë. Në më thënë, është një pakt i mos punës, i qasës minimaliste, improvizimit. E tash këtë situatë, përsëritën testet e maturës të cilët nuk janë tregus të përgatitjes së fëmijës për jetë skuadrët. Bim në PISA, një javë ditë flitet, skuadrët. Dalim keq, jo, s'dalim keq në testin e klasës 9, dalim gjithë ka 70-80% mesatarja, skuadrët se tonë mashtrojmë. Edhe arsimtari, edhe nxënësi, edhe drejtori i shkollës, edhe mbikëqyrësi, administratori, edhe të krejt, dalim 75% atje, 10% në PISA. Do më thënë, ka një pakt të mos respektimit të shtetit edhe të interesit të përbashkët. Kështu e shohune, edhe po flasë rezultatet të hulumtimeve, nuk po flasë fjallë. Do më thënë, rezultatet të hulumtimeve të regojnë qasje, i minimaliste dhe improvizuse. Me u banë se po punon, pa punu. Veç me imbajt mirë lidhjet me drejtorin e shkollës edhe me drejtorin komunal edhe me ministri më skidert. Dhe tani po bëtë përpjekje për një loj inovacioni. Maturantët duhet të aplikojnë online për mes e Kosova. Dhe kjo mund të ketë ndonjë impact në çështjen e maturës? Aplikimi apo testi? Aplikimi online. Që testi nuk po bëhet online asë të vit. Fëmijët se kanë problemate. Do të ishte më mirë dhe testi më bëhet ndoshta. Se për punimin e rezultateve më shpejt. Po aplikimi nuk është problem, të rritë bajnë aty pa problem. Na kemi problem, unë do ta kisha problem arsimtarët. Po të kërkoj për arsimtarë me konkurru kisha thonë mos e bani. Mirë, po të rinë nuk e kanë këtë problem, regjistrohen, aplikojnë, nuk e shohin ndonjë. Dhe në anën tjetër është paralajmëruar për masa më të ashpra antikopjim. A mendoni se këtu qëndron çështja te e problemit të mos suksesit apo duhet të punuar më herët, duhet marrë masa tjera. Jo, problemi është më kompleks për mendimin tim. Nuk, po, së është puna veç kopjimi. Është problem kopjimi, është problem se edhe administratori, edhe kujdestari klasës aty që është, edhe në zonë si janë të motivuar që me atë sistem, atë ligjin me shkel. Por nuk e shoh, nuk zgjidhet problemi. Po e lam ti vendos policë, pa të vendos një vetë policë për klasa, po. Mund është me vendosë policë, pa apet kanë vjedhë, të njëjtë në anë me vendosë policin Kosovarit, të traditën që e kemi na është me friksu fëmijën. Do më thonë, ka qenë edhe ajo gabim. Nuk është puna në metoda policore të mbi këqyrjes. Unë mendoj që natyra e pytjeve e para, nëse bën natyrën e pytjeve të tilë që është më problematike, më komplekse, jo për nga nivelli i dijes, po për nga mënyra e qasjes në pytjes, e thash një shembull pra, pare. Pra eliminon çështjen e kopjimit? Shumë, jo pak, shumë, sepse në testet mija studentëve, unë a la telefonin, nuk a ndali telefonin, as pak. A mund është hajde, venre, veç mos ku bashkëpunë me shokën të tëndë. E tregom ti që ka me nënë, bëhe telefoni, se kam problem, as pak. Do me thënë, një, ajo është natyra e pytjeve, mendoj, një, dë, për kushtimi edhe jo seriositeti administratorve testit, edhe të qendrës testimit, edhe të gjithë gjysme kanë me hile. Ata njërës duhet me kuptu njërë për gjithmonë që nuk është interes të fëmijës të nxënësit nëse ne sjellemi ashtu që sillemi. Edhe e treta është kjo vlerësimi me lexues optik. Kjo është tregon rezultate shumë cekta. S'mundet me tregu rezultate të mira. Ka një mënyrë, po duhet me qenë qatë që mjeshtër, hartusi pytjeve, duhet shumë mjeshtër me qenë, që me ABCD prapë nuk pa është fëmija zgjedhës i probleme dhe pregaditu për jetë. Kjo nasi kemi qatë që mjeshtër, hartusit e pytjeve. Disa janë, po as 10-20% zbesojme që janë. Kam njëra me ba komplekse abecedë, këto tri janë, du më thënë, natyra e kërkesave, pytjeve, dy është
mungesa për kushtimit administrator dhe kjo e treta mënyra e vlerësimit e mënyra e procedimit dhënave. Edhe në këtë gjendje se si është dhe si veprohet me testin e maturës, çfarë këshilloni ju nxënësit? Çfarë çështje të kenë dhe si të përballen me atë provim të tyre që duket më e rëndësishme në jetë për momentin? Më pare e kësha thonë, mos u brengosni shumë. Tash në arsimin e lartë ka ma shumë konkurencë. Dhe më thonë, ka ma shumë opcione, ka ma shumë mundësi regjistrimi. Dhe më thonë, nuk qëkon karjera nëse del dobet në një test në të cilin ajë që sështë sa ti e mirë, mund të dalë më mirë. Mos u frikso shumë, mos u stresa, ti din qaqë sa din. Përgaditu, hiqë mos u përgaditu, ashtë se kjo është përmbledhje e 12-13 viteve të shkollimit tëndë. Përgaditja ma e mirë është mu të qetsu, me u relaksu, me i besu vetës, me thonë do t'a bëjmë atë mirën time, me kuptu që atë rezultat që është rezultati im. Ky rezultat imi nuk është të regu sa i me që njëm njëtë, sepse testi është këgja shumë i gabueshëm. Po e kry që atë rezultatë dhe jeta ime nuk blokot nëse nuk dalë shumë mirë këtu. Po edhe nëse dalë shumë mirë, nuk do të thotë që jam qaqë mirë. Të më thënë, merë në shtruar, merë në letë. Pra një qase konstruktive. Mosu brengos një shumë, edhe familje kështë a thonë, mosu brengos një shumë, do your best, bëhe matë mirën që mundesh, mosu frikso për rezultateve cilët do që t'jenë. E, ne do të flasim edhe për atë aspektin tjetër, pas maturës, dhe shumë një, por do të bëjmë një shkputje të shkurtër, rikëthejmë pas pak. Dhe shërmiq, po flasim për maturën në Kosovë me ekspertin arsimit Gjavit Regjaj, ndërsa tani do të ndalim inderuar tek disa qështet e tjera që janë derivojnë prej maturës. Në thoni, cilët janë disa prej rrugtimeve më të zakonshme që ndjekin maturantët pas përfundimit të shkollës mesme në Kosovë? Tash në Kosovë, arsimi lartë është një opcion, janë kurset që i përgadisin fëmit të rritë për zanate, shkatsit të ndryshme të cilat janë të kërkuar ashtë tash të regë, si do mos teknologjit e reja, e treta plot fëmi e kanë atë, të rije kanë edhe atë dëshiren për medalje ashtë me pa Evropën edhe me u këthy. Më bësoj që këto janë tri rrugët me cilat përbalun, ndoj njeni shkon biznisin e familjes vetët e tjera. Sumarum, në Kosovë tash janë hapë opcionet. Përgjësi ka, ma shumë opcionet i riu. Shkollime jo e mirë, nuk do më thonë që si e sukses shumë njëtë. Shko në merë një kurs të mirë të Cisco's, ose të një programimi, ose të gjuhëve të mirë, ose një zanat të mirë e merë, edhe për 4-5 mujë, 6 mujë ditë, edhe realizohesh në treg mirë. Tash janë hapë edhe këto mundësit e punësimit online, që fëmit, asë 10% të shkatsive që e marrin prej shkollës, nuk jo hynë punë aty, pa ta jënë të ndërtu. Familjet për i shkollojnë fëmit, është një proces paralel i shkollimit fëmive, kompjutera, informatik, gjuhë, e të tjera, është për ecë dhe kjo. Edhe fëmit po pregaditën për treg, është treg online, prej Kosovë punën për Amerikë, e të tjera. Do më thënë, të ri tarë pregaditën për jetë. Nuk është shkolla të regusi vetëm i përgatitja se fëmive tonë për jetë, ta janë inteligent, familjet e përkushtume, po i përgatisin fëmijët mirë për jetë. Po edhe shkollës, ku janë shkollë, i bajnë presion që me përgatit ma mirë fëmijën e tyre, dhe nuk i lonë shkollën me... Le përmendët një detaj që është i rëndësishëm, familjet përkushtuara, ka shumë rëndësi kjo për historin e fëmijës, historin e zënësit. Sidomos në sistemin të arsimore jo shumë të mira. Kjo është shumë e rëndësishme. Familja e përkushtuar, familja që i tregon fëmijës që është triut, që i tregon që është rëndësishme, se qka përgaditë, shiko, edhe shkolla, edhe përgaditja sot janë një qelësi suksesit. Mendoj njëherë pa shkolla dhe pa përgaditja në këtyre kurseve, këtyre, veç me njëherë me mendu, do të ishte shumë e pa kuptim të mënyra për me shku fëmijët ajo pjekuria cilën sot jemi të e folë. Prandaj, shkolla është shansë, familja përkushtuar ka mundësi,
me forcu fëmijën edhe me përgatit për jetë, mendoj. Ka opsione më shumë. Shoqëria kosovare nuk është më shoqëri e mbyllur. Edhe ka shkolla private, edhe ka shkolla të mira. Shkollimi në Kosovë është më i mirë se ç'i ka qenë. Sot jam të folë për maturën, unë jam të dhoni fotografi jo të mirë. Shkollat Kosovë nuk jam ç'i ka qenë. Unë vizitoj shumë shkolla, me qindra. Edhe... Pe, disa ju lënë përshtypje më shumë dhe pastaj edhe reagoni, komplimentoni. Ka, janë të mira. Janë të mira, ka mësimdhënës të mirë, nuk është shkolla e dobët në Kosovë, sa janë rezultatet e PISA-s. Këto me bindje e them. Mm-hmm. Për shkak të sistemit, qasjes në arsimim. Mendoj se problemit e PISA është fëmija nuk janë të mësuar me u pyet çfarë. Pra, nuk përkon me atë se si mësojnë. Pa. Pyetën ndryshe PISA, pyetën ndryshe këtu dhe pjesërisht, jo krejt, pjesërisht mësojnë ndryshe, po jo krejt. Mësohet më mirë në Kosovë se ç'është mësuar para 10 vitës. Shkollat e Kosovës ende nuk po shohim na për shkak testit PISA. Janë më të mira se ç'e mendojmë na. Profesionalet gjithashtu. Shkollat profesionale janë më të mira se mendojmë. Nuk është sistemi arsimor i Kosovës aq i keq, edhe sistemi arsimit lart është duke u përbërësuar shpejt. Një keq është vetëm që u vonë për gjumit. Vonim që për gjumit. Një 10 vjet të jemi vonë. Ka përmirësime, sidomos shkollat urbane. Unë mendoj se shkollat urbane në Kosovë gjithnjë janë më të mira. Edhe mendoj se këto tregues pozitiv me pak ma shumë masa sistemore, materiale mësimore, me që ma shumë, regullimin pak ma të mirë të logaridhënjes. Mos me lonë, qëto shkollat e mira, ta shë janë të mira për shkak drejtorve fanatik, që në shumë të përkushtumë, edhe ndoj prindit përkushtumë. Me bon sistemi me shti ma shumë mjetë materiale, me bon sistemi me që ma shumë logaridhënje. Unë jom i bindur që për 3-4 vjetë dalë rezultatet e mira dhe shojmë që shkolla jo nuk është qa që keqë. Nuk besoj që jemi të keq sa jemi në PISA. Dhe, kur e përmendet se çfarë rrugtimesh marrin maturantët pasi të mbarojnë këtë periudhë të shkollimit, në fakt në mas të madhe kalojnë te çështja e studimeve. A mendoni se është e nevojshme që të punohet më shumë për orientimin në karrierë derisa janë në shkollë të mesme, por të ulet apo edhe të lartë? Të krejt ulet. Orientimin në karierë duhet bëhet deri në klasën e 5. Pak ndaç, 6, 8, 9, pak ndaç. Sa më thonë që më bëj, po prej moshës 3 vjeçare deri në moshën 19 vjeçare ti ose e ke bërë atë orientimin në karierë ose e tu bëh gjoja se improvizimet e çësit minimaliste. Herët duhet më bëh talenti dhe herët duhet më përkra zhvillimi i prirjeve, po ma shumë se zhvillimi i prirjeve, është trajtimi i problemeve zhvillimore të fëmijëve, duhet të mëçerdhe. Kjo është një ndër topsit më të mëdha. Ju me të drejtë përmendët çështjen e zhvillimit të karrierës, identifikimit të talenteve dhe të problemeve. Për krahin e fëmijëve në zhvillim, kjo është problemi mbase për mua kyç në Kosovë sot nuk bëhet. Edhe bëhet shumë vonë. Më në shkollë të mesme me fol për ato është sikur me rreuj në Havan. Vonë është. Vonë është. Cili do talent është vonë atëherë. Talenti zhvillohet edhe ka mosha 20 vjeçare në disa fusha krye talentin atë moshë. Pa. Nuk ke më produktivitet. Nuk ka një sistem till, nuk ka sistem as të identifikimit, as të përkrahjes, është një ndër problemet kryesore të sistemit. Por a ka kuadro vendi ynë që të orientoj në karierë? Kjo është problemi sistemit. Nuk është problemi i psilëncëve. Sistemi ka fillu me u bëjë orientimit në karierë të fëmive. Ka të bëjë në disa përpjekje, në disa me problemna veç. Me keqë kuptime. A i shkon punon me fëmi, ti duesh me arsimtar me punu. O, këshillimin karierë, duhet me punu arsimtar që jo me qenë një këshiltar në karierë shkollë, po 40, 50. E mandej këshiltari karierë eventualisht të ndimon me teste, me identifikim, me këshila, me kuta diçka. Unë kam shoh probleme me këtë që është fillu, po ka fillu, mendoj që mund të bëhet shumë ma shumë, qysh, në Kosovë kemi një 5-6.000 arsimtar të për në sistem, po, 5-6.000, po jo dihet kjo, po, kemi shumë arsimtar, zdo vitë na i kemi ka 900 arsimtar ma shumë në sistem se që duhet, i kemi se shkojnë ka 9.000 fëmijë më pak i kemi. 3% fëmijëve më pak i kemi çdo vit. Kjo është një trend që 10-12 vjet. Çata arsimtar që teprojnë s'ke nevojë me çit me largu prej sistemit, po i bën këshilltar karrierë, i bën
shefat klubeve, shefat aktivave, një që shkolla me dhonë ma shumë shërbime se sa vetëm një mësimdhënje. Dhe më thënë, qëto resursi që kemi, shëtëzu ma mirë. A ka kapacitete? Kemi. Na jem të i pagu ata kapacitete, por i paguem gabimisht. Vend se janë 20 nëzonsë, 2 arsimtarë, vitin tjetër bojnë 18, këta tash i bojnë 2 paralele, kanë 9 nëzonsë, edhe i bojnë arsimtarë të halonë sistem, vend se me largu njerin, ata i dojnë paralelet me nga 9 nëzonsë, edhe i bojnë gjithë njerëzit në punë, kështu bojnë komuna tash, s'ka qare. Vend se me bojnë, me i lonë 18, njeni me qenë arsimtari kryesor, tjetëri asistent, që kjo asistenti mu marrë me talente, me zhvillimin e problemeve, me çështjet e sjelljeve, me ndihmu ke tjetërin, bashkë me menaxhush klaset. Dhe më thënë, bëhen hile pa pik nevoje, kur mundesh me bojnë hile për me përmirësu së cilësin. Po, pa, në dobi të në zënësve. Kapacitete kemi, po sistemi është gabim. Dhe, kalim të ajo pjesa kur maturanti i kalon tani në një jetë studentore. Cilat janë sfidat, me qka përbalët më shumë, sidomos si studenti vitit parë në universitet? Ka një transformim të pjesëshëm të sistemit arsimor, ka ofrimi e shkatsive dhe shërbimeve si pas nevojave të tregut dhe të trive. Ka levizje pozitive, tu ka ndiku edhe zhvillimin, nivelli zhvillimit edhe agjensia akreditimit, edhe ka ndiku edhe vetëdijësimi, kërkesat, programet tradicionale dalin prej mode, nuk shkojnë ma studentet aty e tjerë. Në më thonë, tash kjo i reu që ka studiu në shkollë, ka mësu në shkollë, tash përbalët me një sistem shumë ma dinamik. Profesori universitetit është ma dinamik se arsimtari shkollës mesme, sidomos shkollat e mesme, gjimnazet janë ende shumë tradicionale. Edhe konsiderat. Është një lloj goditje për maturantin. Po, nuk është lehtë. Besoj që për studentin e ri tani. Po, nuk është sepse me mësimdhënësit sistemi arsimi të lartë ka ecë shumë më shumë për mendimin tim, ka reformimi së shkolla e mesme, jo së shkolla e fillore. Fillore është mirë. Po së shkolla e mesme, ajo më duket ka mbetë shumë më tradicionale, është bindje ime, jo për shtypje, është bindje ime. Edhe tash fëmia këtu ka një has për shembull detyrat. Nuk jo në ma me mbajt me ndë me shru referat, detyrat i ka zgjidhjet problemeve, ka me shkru seminar, me bo prezentimin e seminarit, me dërgu detyra, me akthy reformatat, këthy se më simulansin. Dhe më thënë përbalët me një mjedis shumë me dinamik, që nuk ka qenë, sepse në shkolla, klasa 12, para maturës, fëmijet konsiderojnë vetën të pjekun, më simulansit i trajtojnë si shumë pjekun, nuk i trajtojnë seriosisht që me i pregadit për këtë vitin e parë, që është shumë më kërkues. Me krasë, kësa janë në moshën adoleshencës, është një tjetër problem, një periudhe vështirë të tyre. Prandaj unë mendoj që fëmijët nuk shkojnë shumë të përgatitur për sistemin e rritjes studimi, i cili organizohet në shumicën e institucioneve të arsimit të lartë Kosovë. Arsimi i lartë ka ndryshuar. Edhe konsideroj që kjo është shembull i mirë tashmë marr, që agjencia e akreditimit ka ndikuar shumë në reformimin e programit të arsimit të lartë, atje nuk mundesh me u akreditu pa qenë relevant për tregun, pa i pas të garantuar me numrin e studentëve, pa i pas të garantuar me arsimtarët, metodat e vlerësimit, pa qenë gjendje me prezantuar që duhet. Këto të poshtë janë të garantuar, monopol është si punoj mirë, si jo nuk e shuar askush. Të shuajnë, ju kujtohet 2019-ën, humbi akreditimin Mitrovica, Gjakova, jo Gjakova, Mitrovica, Gjilane, diçka qëtu, humbi akreditimin. Kjo, do më thënë, fëmive ju kësha thonë, kujdes në universitet, ndoshta universitetet më mirë do të ishte me ju dhonë disa kurse përgatitore të rinjve, ose në vitin e parë me vendosë kurse përgatitore të shkrimit, të gjuhve, të referencimit, të ledzimit, të gjurmimit, të mbledhjes e informatave të tjera. Sepse këto, po vjen për të studiuar, tashmë, për të theluar në dije. Po, edhe për të hulumtuar. Shumë për të hulumtuar. Gjetja informatave është një prej tash, për para ka qenë fjalla kryesore studiuar, tash unë kësha thonë hulumtuar, me gjetë informatën, me përdori informatën, për me zgjidhë problemin, jo për me mbajt mendë. Prandaj, ju kësha thonë, ndoshta është këshillë për fakultetet, ma shumë se për shkollat, me thëmë përgadit kurse përgaditore, në vitin e parë me qitë kurset bazike që i përgadisin fëmin, me ju përshtatë kontekstit ri, kontekstit është shumë ndryshe, shumë ndryshme. Kuda? Po isha, tekniku, plot profesor, teknikut janë jashtëzakonisht avancuar. Teneja atje në AB është krejt e ndryshe, mësohet jo si shkolla fillore, po i shohë edhe të tjerat, edhe në PEJ ka lëvizje shumë pozitive.
Ne, profesor, është po? Universiteti Shkencë ato të aplikume në Feriza, i kalon ato me mbajt mend, ato sa nda atje punohet me u punësu, punësuat njeri në vitin e tretje i punësu. Ka dallim shumë të madhë. Të çështja e asaj se çfarë përcaktohen maturantat për studiuar, si mund t'inkurajohen që ata të hulumtojnë për të studiuar ato fusha që përputhen me aftësitë e tyre për tregun e punës? Kjo është problem, mungesë të sistemit për këshillim karriere, shërbime për krase të studentëve, këto janë mungesat më dha edhe në shkollë të mesme, edhe në fakultete, shërbimet për krase për studentë mungojnë. E mendoni se këshillimi për karrierë ende qëndron në shtëpi ku orientojnë prindrit? Po, pikërisht po. Edhe ndonjë i afër mos e kuta diçka ose prirjet e fëmijës, dëshirat e fëmijës. Mendoj që megjithatë më shumë se gjysma studentëve në universitet tash shkojnë veç regjistrohen në institucione parë që dalin rrugë. Jo bashkë ashtu, po shumë afër asaj, mendoj pa ndonjë vendim se ka me shku. Kjo tregon edhe mënyra se struktura e vend, ku shkojnë studentët, shkencat sociale, këto, ku ti e din që nuk ka punë, tregon se nuk ka një sistem të mirë të informimit edhe të përkrahjit studentëve, dhe mendoj që nëse universiteti ka përmirësime të mëdha, ish dash me shtu sistemet për përkrahjen e studentëve në vendimmarrje, në zgjedhjet provime. Me ju dhanë mundësi. Unë PEA është të punu tash Universiteti PEA, është të punu në një program për me ha programet e integruara që i përshtaten ma shumë kërkesave të studentë. Një farë njërë studentë e dizajnon diplomin e vetë në bas të interesave të veta. I hap të gjitha kurset e universitetit për diplomin e studentit e të tjera. Ka tendenca tila, po ende pak. Ka fleksibilitet tila dhe të ne në AB, po duhet të shtohet shumë. Dhe si mund të përmirësohet bashkëpunimi ndërmjet shkollave, universiteteve, pastaj edhe industrisë në anën tjetër, në mënyrë që maturantit të orientohet lehtë dhe të ketë një tranzicion të lehtë pastaj për punë. Maturanti, po, dëgjo, institucionet private këtu e kanë qenë shumë më aktive se publikët. Publikët tash në dytrimit... Normalisht neve na intereson sistemi publik, gjendja... Gjithë janë të Kosovës. Po. Mbi 30% i kjerë në private tash. Duhet me na interesu gjithë. Po publikët edhe këta e në bërë shumë më aktiv tash, kanë fillu me shku në shkolla, po bashkëpunojnë me ta, ju tregojnë ofertën e tyre shkollave. Që të thotë ka një model që ndjekin? Po e ndjekin edhe po e bojnë, në 2-3 vitet e fundit, kur ka fillu me rarë numri studentëve, kur kushtet e monopolit marë nuk ju ofrojnë rehatin, relaxin që e kanë pas, tash institucionet publike, tashësimit lartë kanë fillu me shku në shkolla, me prezentu veten, me u ba ma atraktiv, me i tërhek studentet, me u tregu që jemi të mirë, kjo ka lëvizit shumë të mirën, këtë drejtim janë të hapur, edhe mendoj se kjo po e ndërën karakterin e institucionet tashësimit lartë fëmija, në zonë si ma shumë ka përkrahje, edhe ma shumë ka informata prej këtu pytja ishte me vend, shumë me vend ishte pytja, ka ma shumë gatishmëri për kraj, për me ndihmu të reun, me vendose ka me shku. Dhe, në anën tjetër, maturanti ndodhet edhe përbal ati fakti universiteti publik dhe privat. Universiteti privat vlerësohet shumë për aspektin e infrastrukturës, por ka raste kur edhe kritikohet për cilësin. Ka ndryshuar kjo, është bërë një balans mes cilësis të dy lloj universiteteve? As publiku nuk është keq me infrastrukturë tash, në më thënë janë bërë investime me gjitha te, as privati nuk mund tjetë keq me cilësi, sepse nuk ka tash student shumë, nuk ka shumë student tash, edhe pas që cilësor nuk do t'jesh në tregë. Nëndaj më konsideroj tash, sidomos, prej si ka fut agencia akreditimit kuotat, privatisti i regjistron, mund të i regjistrojt 100 veta, institucioni privat i arsimit lartë, i ka të lejuar 120 veta në një program. Nëse i marë 120 veta, unë i marë matë mirët, se matë mirët më rrinë 3 vjetë, ata që si janë më të mirë, ata lëshojnë vitin e parë. Në më thënë, kjo levizja ka cilësia është shumë e dukshme në Kosovë, në të dyja palët, po është ka përmirësim edhe të institucionet publike. Japë edhe aty japë mësim, ka levizja cilësore. Për para i ke pasë në grupë ka 200 vetë, 300 vetë, fështirë ka qenë me realizu cilësi. Ta është kjo rënja numrit ka si edhe disa anë të mira, edhe po shua student jashtë zakonisht mirë edhe në publik, në fakultet të edukimit ku jam, jam impresionuar, për njësoj edhe të privatistat ka ma shumë angazhim, ma ndryshe është puna.
Ora. Këndshëm. Profesor, ne falenderojmë shumë që gjetët kohë të jeni me ne dhe me audiencën tonë për të na dhënë këto këshilla drejtuar maturantëve. Përbes kënaqësi çdo herë për mua që të bashkëbisedoj me ju. Faleminderit shumë. Dashur miq, kjo ishte biseda sot me këtu te këndi diskutimit. Faleminderit shumë që na ndoqët, mirëmbetje.